Ne jemi kthyer në pjesën e dytë të programit, do të kemi një këngëtare të re, e cila ka ardhur dhe herë tjetër në studion ton, sapo ka realizuar një tjetër klip të saj. Aktualisht studion jashtë vendit, kështu që duket se shfrytëzon momentet e kthimit në atë dhe për të realizuar dhe këngë të reja. Pak ti pak un titullohet kënga e saj më e fundit. Ne do ta presim në studio për ta treguar gjithë ato pjesën e paskuintave, të realizimit të videoklipit të saj dhe sigurisht planet që ka në të ardhmen, sepse shumë shpejt i takon që të niset për të vazhduar studimet e larta në Angli. Është Amela Agastra, presim në studio. Amela, mirë se Shumë rock ti sot, është edhe këngë që ke realizuar së fundmi e tillë? Jo, është më shumë pop, por që mendova të vi pak ndryshe sonte. Pak ndryshe, po gjithsesi i shkon këngës, apo jo, je sërish në harmoni me këngën tënde. Po. Ka qenë periudha e pushimeve që ke realizuar këtë këngë tani, shfrytëzove si kohë? Po. Pak me qetë, pak me lirë ndoshta? Jo, shfrytëzova më shumë këtë periudhën që isha e lirë dhe që ishin sezoni veror. Kështu që pse jo mos të bëja një videoklip. Unë të ftoj të ulesh, reatohemi për ta dërguar më tepër për këngën tënde më të fundit, pak ti pak un. Çfarë do të thotë, cili është subjekti? Një këngë dashurie duket nga titullin, për gjithësi ti un kur bëhet fjala për gjëra të tilla, subjekti është i tillë, a? Po. Ka lidhje me këto dashuritëshka dhe vogla që janë në fazën e adoleshencës. Dhe kjo është subjekti i këngës. Është një këngë dashurie, këngë darje, Këngë dashurie, po është... Le themi i dedikohet një dashurie të bukur, triumfit të dashurisë, apo një lidhje romantike. Po, po. Nuk ka të bëj fare me ndarjen. Shpreha pak ti pak unë mund përdoret në gjitha situatat. Po, po. Pak ti e ushqen në lidhjen, pak unë e ushqen. Po edhe kundër ta, pak fillon ti, pak unë edhe krijohet ndarja. Kështu që në të dyja këndvështrimet mund të shihet kjo dhe prandaj pyes për të cilën. Po, e mora më shumë tek kjo pjesa që duhet të filloj çuni të bëj i pari dhe pastaj unë. E pra, ky është pra subjekti. Pra që vajza i thot fillo ti i pari, ha? Po, që pasaj vajzat vazhdoj, si që është... Si që ndodhë zakonisht, janë quna që marrë inisiativën të parë, apo jo, edhe me ty kështu ndodhë. Le themi që unë këtë pjesën e tekstit nuk është se tregon për gjërat e mija personale, e kam bërë më shumë se çfarë ndodhë zakonisht. Nuk të pyta drejt për drejt, ti si ndodhë? Ti je nga to tipa e përshumë që të gjithmonë pret që është djali të japë shenjën një pari, apo? Nuk është se jam më shumë e interesuar në këtë tema, më shumë jam e përkushtuar të gjërat e mija, të shkolla dhe të... Të gjëra që ti konsiderë më të rëndësishme. Po, më të rëndësishme. Pas taj, kësaj pjese janë jem për më vënë. Që është pjese jetës, është shumë normale. Po, është shumë normale, por... Nuk po pjetë për një gjë që është gabim. Jo, jo, nuk është normale, as pak, por që thjeshtë unë kam vënë qëllime të tjera, dhe nuk është të më ka rënë rasti që të përjetoj diçka të tillë. Ti aktualisht studion për arkitektur, apo do të fillosh si vjetë? Unë filloj si vjetë. Si vjetë, pra, ke vendosur degën tënde, po ndërko nga nga tjetër, po qenë të merresh edhe me muzikë. E sa ta këngë është kjo, sa të bëndë? Kjo është kënga e dytë që bëj me videoklip, por është e pesta që bëj në gjithë repertorin tim. Kështu që ke 5 këngë, dhe një ke në planin dhe ato 3 të tjerat? Po, kam plan... Kam plan që t'i realizoj, janë në gjuhën në angleze, dhe kam dëshirë që t'i bëjmë videoklipe jashtë, aty ku ndodhem në Angli. Besoj se do jetë diçka më shumë internacionale, se sa për tregun këtu, po pse jo edhe në qopë se bëtë tu, do ishte super. Kënga e fundit kam përshtypjen që është një këngë e cila është pëlqyer goxha dhe nga të rritë. Po. Është dëgjuar shumë në kanalin ku ti e ke lançuar, ka pasur goxha klikime dhe dëgjim, pra le të themi nga të rinjtë, kështu që le të themi që ka qenë një moment shumë i rëndësishëm për ty. Ë? Kjo verë ka sjell për ty një këngë të bukur. Unë zuat ta zgjasim më shumë se jam e sigurt që edhe teleshikuesit janë kurioz të shohin këngën tënde më të re, pak ti, pak unë, nga Amela Agastra. Shohim. Nga komplimenta. Më ngjaj shumë stilin e artistëve të Kosovës. E ndjeva pak atë nga lloj muzikës, nga mënyra jote interpretimit. Duket sikur të ka frymzuar. Ke ndoshta ndonjë artist, ndonjë idhull tënd atje, ndonjë nga këngëtarë shqiptar që të pëlqen, që e ndjek shumë?
Faktikisht kënga është realizuar nga producent kosovar, kështu që prandaj ndihet ajo ndoshta, kryma atyre, por që edhe unë kam pasur dëshirë që të sila diçka të tillë, pasi preferohet shumë janë si trend, po. Si po. Kanë vite që janë trend dhe vazhdojnë gjën. Po. Dhe unë i kam shumë qef artistët kosovar, të themi drejtën, edhe Dafina Zeqirin të thoja që të thoja hapur që kam si idhule të themi, pasi është shumë stil dhe ka sjell një risi dhe një trend këtu në Shqipëri. Dhe është like a diva këtu. Për ty është diva. Po. Absolutisht. Më pëlqen shumë Rihanna. Rihanna. Pasi është që në fillimet e saj dhe deri tani është on top për çdo gjë, dhe si nga lloji i veshjeve, si nga rryma që akoma s'ka publikuar albumin, por që më sër po e presim gjithë ne. Nëse ka në plan do ta sjelli, po ka lajmëruar që do të vinë një këngë re saj shpejt apo jo? Ka lajmëruar ndoshta? Ka shumë hipotezë. Duhet të ndrosh idhull. Ka shumë hipoteza, por që jo, nuk është se janë tip që të ndryshojë. Po duket se më shpejt do ta bëj Britney Spears një këngë të re se Rihanna. Presojm, por edhe ajo do ishte interesante nëse do realizonte. Mirë, po xhirimet e videoklipit ku i realizon? Në të fund është xhiruar videoklipi. Videoklipi është realizuar në Durrës, aty tek plazhi Generalit, po edhe pse duket si shkretë tjerë, po ishte qëllimi i klipit, që duket se diku si Sara. Doja që të falenderoja Andresën. Po. Ka qenë Andresa në xhirimet e videoklipit aty. Edhe pse nuk duket shumë që është Andresa, ka vendosur parukë. Dhe ka qenë, i ka dhënë klipit lezetin e vetë. Një personazh, ka dhe ajo po, pasat e vetë në Shqipëri, që që i ka shtuar diçka më shumë. Joni Peqi dhe shojmë, duhet tjetë kuratori imazhit tënd apo jo? Po, si gjithmonë, Joni Peqi kujdeset për imazhin tim dhe për çdo videoklip që bëjmë. Edhe në këtë videoklip, si donte Joni që ti të vije? Pra, si të përshkruan të? Në çdo videoklip, Joni do të më shofë ndryshe, ndoshta po eksplorojmë të dy, se ku unë mund të duke më mirë. Dhe Joni, kësa e radhe, më ka bërë të ndihem mirë, zakonisht shumë mirë, sepse më ka vendosur në stilin tim, ku pak sportive, dhe më shumë me këto printet, koloret, që unë i kam shumë qef. Zjatën shumë xhirimet? Xhirimet nuk zjatën shumë, vetëm një ditë. Por që kishte goxha skena, tre skena, dhe ishte një punë intensive, dhe doja të falenderoja dhe regjizoren, Edlira Bahollin, edhe Jonin, që ndihmuan në realizimin e këti videoklipi. Unë të uroj shumë suksese në gjithë punët e tua, edhe të sjellësh videoklipe sërish të mira, sepse kam përshtypjen që ke filluar të krijosh fansat e tu, kështu që tani ata fillojnë presin, gjithnjë më shumë. Nga kënga e parë tek e dyta po vjen në rritje, gjë që është shumë pozitive dhe besoj që edhe ty duhet të kënaqësh shumë ky fakt apo jo. Po, patjetër. Çdo ditë më shumë mësoj dhe çdo ditë më shumë unë mbushem me njerëz pozitiv që duan muzikë të mirë dhe muzikën time. Ti ndërkohë ke zgjedhur të studiosh për arkitekturë, pse arkitekturën? Le të themi që arkitektura më përshtatet më shumë si person, pasi është një nga degët që përfshin edhe artin dhe mua më pëlqen shumë fusha e së bukurës, por më shumë të ajo vizuale. Edhe gjithmonë kam qenë e apasionuar pas arkitekturës, si ajo e brendshme dhe nga jashtë. Ke jetuar në Londër për 2 vite, kam përshtypjen, duhet të ketë qenë pjesa e shkollës së mesme apo jo, sepse ti ke kryer atje, ëh? Po, unë kam jetuar në Bournemouth. Po. Dhe tani bësh gati për universitet. Si është jetosh në Angli për një vajzë të re si ty? Çfarë ndryshime, çfarë dallimesh ke vënë re ti mes të rinjve atje, jetës që bëjnë të rinjtë atje dhe jetës që bëhet këtu? Fillimet kanë qenë jo të vështira, por që ishin pak sfiduese për mua, por si tip që jam shumë kureshtar dhe që zakonisht e sfidoj veten,
i dhash një forcë vetes që duhet ta bëj patjetër dhe le të themi që ka qenë një nga sfidat e mia më të bukura. Jetesa aty më ka mësuar shumë gjëra se si të bëhem e pavarur dhe si t'ja dal vet me këmbët e mia, pasi këtu kam familjen dhe nuk është se e përjetoja shumë ato sfidat që cilë jeta zakonisht. Mm-hmm. Edhe pse akoma jam ende re, por që shikohet ndryshime. Mm-hmm. Dhe njerëzit aty janë më të çlirët, nuk janë të ngurt ose si të themi të ndrojtur dhe nuk i thon gjëra hapur siç janë. Por që edhe këtu në Shqipëri nuk është se njerëzit janë të ngurt, por ka ndryshuar edhe ka ndryshuar kohë. Apo jo. Po. Të ka marr malli tani për anglin që do të thesh? Po, më ka marr malli pasi aty unë përkushtohem 100% tek ajo tek shkolla dhe tek muzika, ndërsa këtu takohem me miqë dhe me familjar të mi, por që duhet merrem më shumë me pjesën e shkollës. Sigurisht, aty e shkollën këtu vjen edhe çmallesh me shoqërim, po ndërkohë bën edhe këngë dhe muzikë. Mirë, përpara edhe se të mbyllim bisedën, unë do të kujtoj edhe këngën tënde të parë që shoqëruar me videoklip, edhe ajo një këngë shumë interesante, ndoshta në një stil pak më ndryshe nga ky i dyti, por sërish pak nga pak duket se ai gurët e mozaikut të cilat ti je duke e krijuar ko pas kohe për të realizuar një repertor të pasur edhe interesant, larmishëm. E kujtojmë një fragment nga kënga e kaluar që titullohet Amela, si e ka titullin kënga? I won't let you down. I won't let you down. Unë nuk do të të letë të mërzitesh asnjëherë. E shojmë. Kjo ishte kënga. Cilat janë planet e tjera të tua të muzikë? Kur do ta bësh këngën tjetër? Së shpejti, kur të kthehem në Angli, besoj nga muaj nëntor do realizoj videoklipin tjetër të këngës. Në Angli, po, do ta bësh atje, se edhe do ta xhirosh atje, po thoj apo jo. Po, me shumë mundësi do të realizoj aty dhe videoklipin. Dhe pres që të bëj dhe këngët e tjera, por janë akoma në fazë përpunimi dhe janë demo, kështu që duhet akoma kohë për t'i hedhur. Unë t'uroj më të mira, t'uroj suksese në këtë vit akademik që ti nis. Edhe të presim me klipe të reja në studio. Shumë faleminderit. Faleminderit. Ne kemi publicitet akoma pas pak.